объект. Представляете, тут наверное, министры вдвоем, по на плохой линии. И на том же Алло. Chef de cabinet, chef de infrastructure, ce e mine, ce e mine, fiscal, ce e mine, ce e mine, ce e mine, ce e Metra që bu restaurohet dhe do të ndërlidh dy komunat, do të krijoj një qarkullim më të lehtë edhe për komunën e Obilisit dhe për komunën e Vushtris. Ne kemi edhe projekte të tjera që i bashkëbiseduam sot me ministrin, duke filluar nga lagje e re që janë të planifikuar 1 milion, pastaj sheshi 800 mijë euro, rruga Gran Roma, rruga Lopi, Isa Boletini, Asan Prishtina, e shumë projekte të tjera që Ministria po na del në ndihmë. Sot jemi në Obilic dhe unë i gëzohem një fakti që infrastruktura në Kosovë po ndryshon. Po ndryshon me standarde dhe po ka ndikim në lidhjen e komunat, në lidhjen e regionet edhe të komunitetet. Edhe kja rrugë ka rëndësinë vetë të zhvillimit dhe të lidhjet mes të Kastriotit dhe Vushtrisë, po ashtu lidh edhe komunitetin sërb që mendoj është një e mirë dhe ne po kujdesimi për gjithë qytetarët barabarkisht.